Protesta e ditës së sotme, ndërkohë që gjatë ditës ka pasur një sër zhvillimesh në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve të tjerë, por duket se pasdita dhe mbrëmja e sotme do të jetë shumë e nxehtë për të gjithë ata pasionuarit pas futbollit tifozët. Dy super përballje të mbrëmjes së sotme, secila prej tyre mund të ishte në fakt një finale e këtij Europiani, Spanjë-Gjermani në orën 18 dhe Portugali-Francë në orën 21. Ledio Alili është për mua në studio, ndërkohë në lidhje të drejtë për drejtë kemi Altin Raklin. Rakli, faleminderit që jemi ne. Ledio, mirë se erdhe. Mirë dita, misi u gje. Sot besoj do të mësojmë vërtet se cila është forca, qoftë e Spanjës apo e Gjermanisë. Të dyja deri në këtë përballje nuk është se kanë pasur mundësi ta tregojnë aftësinë e tyre reale. Rakli. Është për mua, është ok. Së pari herë, të gjithë skuadrat që kanë arritë deri këtu janë skuadra të forta, pa diskutim se nuk janë rastësisht aty. Por patjetër që janë disa që janë më të favorizuar për ta fituar këtë titull. Patjetër Gjermania dhe Spanja do ndeshën sot dhe secila prej tyre mund të ishte një nga finalistët, por shorti çoi këtu. Do jetë ndeshje shumë e bukur, mendoj unë, sepse janë dy skuadra që luajnë lojën sulmuese, lojë ofensive, pra të dyja, pavarësisht atyre taktikave, bëhet fjalë për një ndeshje dhe do jetë ndoshta mund të jenë pak më të kujdesshme sot, por vetë ADN-ja atyre dy skuadrave është lojë sulmuese dhe unë shpresoj që të jetë një lojë e bukur e hapur. Dhe për vete kam favorit sot Spanjë, e shoh si favorite në këtë dy luftim me Gjermaninë. E shoh në shumë aspekte më të favorizuar se sa skuadra gjermane. Megjithatë, thash është një ndeshje KO, pra kush rrëzohet, një ndeshje 90 minutëshe ose mund të shkojë edhe më gjatë, po bëhet fjalë vetëm për një ndeshje dhe ndeshje të tilla patjetër kanë dhënë ato surprizat e veta. E kuptoj. Pedia, kush favorizohet nga ekspertët? Shikoj, në këtë pikë të Europianit, favorit s'ka, Esmeralda. Nuk ka favorit, se jo më kotë kanë ardhur skuadrat në këtë pikë, pra kanë mbetur vetëm 8 skuadra. Por, Gjermania në ndeshje zyrtare me Spanjën duket se ka pasur probleme gjithmonë. Në fakt është vidi largë 88 fitoria fundit e Gjermanëve kundër Spanjolëve, por në përballje të tilla, skuadrat e themi une, mezi e presë të ndeshje për të parë, le të themi fytyrën e vërtetë të dy skuadrave. Qoftë për Spanjën nga një krah e cila ka luajtur disa ndeshje ku ka bindur, por le të themi realisht nuk ka pasur kundërshtar të cilët mund ta vinin në vështirësi, përveç Kroacisë në një pjesë loje e cila le të themi e vuri disi në vështirësi, por rezultati ishte 3-0 dhe ja lejonte Spanjës atë të tërheqen pas. Ndeshja me Italinë tregoi që Spanja është shumë e fortë për Italinë, po ashtu me Gjorgjinë, një ekip i cili debutues edhe bëri maksimumin për aq sa mundej përballë një Spanje që është shumë herë fort dhe mezi e pres këtë përballje, e them këtë për vetë faktin sepse dua ta shoh Spanjën përballë një ekipi fizik ose më saktë përballë një ekipi i cili ka elementet për t'i bërë dëm, sepse unë e gjykoj kështu Spanjën. Është ekipi që ka performuar më mirë në këtë Europian. Ka bërë ecurinë më pozitive duke shënuar, le të themi, 9 gola dhe psuar vetëm një, të cilin e ka shënuar vetë në portën e saj kundër Gjorgjisë, por besoj që nuk ka pasur kundërshtar për ta vënë në presion. Dhe në këtë Spanjë ndoshta mund mos gjesh pika të dobta, por shoh që ndoshta pak të ndoshta jo pikën më të fortë të saj nuk ka mbrojtjen, pra mbrojtjen e ka disi. Pra duhet ta shoh përballë sulmuesve apo mesfushorëve të Gjermanisë, të cilët ndryshojnë nga kundërshtarët që ka pasur më herët Spanja, ndërsa sa i përket Gjermanisë, mendoj që pjesët ku mund të favorizojmë në letër gjithmonë Gjermaninë përballë Spanjës është vetëm eksperjenca që mund të kenë disa prej lojtarëve, qoftë Neuer apo edhe Toni Kroos apo Gundogan, ndërsa në të gjithë aspektet e tjera e shoh goxha favorite Spanjën. E them këtë për vetë faktin sepse ka një lojë e cila është një lojë e cila të mbyt për mënyrën se si luhet, pra luhet në 3-4 të fushës, pra luajnë pjesën më të madhe të lojës e luajnë mes fushën e kundërshtarit dhe kërkon impenjim maksimal nga kundërshtari për të qenë aty dhe për t'i bërë, le të themi, dëm përmes kundrasulmeve. Të dyja kanë sulme të mira. Gjermania edhe ajo ka talentet e veta, qoftë Musiala, Virts, apo edhe lojtarë me eksperiencë.
Kështu që mbetet për të parë, është një ndeshje që shumë mirë mund të ishte finalja e Europianit. Finalja pa kupë, vetëm thjesht nuk do të kenë kupë. Janë dy skuadrat që kanë bërë performancën më të mirë deri tani. Raklin, në nisjet e Europianit, skeptikët e Spanjës thoshin që është një Spanjë e re, relativisht, pra ka marrë lojtarë të rinj. Ndërkohë që skeptikët e Gjermanisë ishin për të kundërtën, se është një Gjermani e plakur. Mund të ndjehen të dyja pra e re dhe pa eksperiencë kombëtarja e Spanjës, pak më e vjetër dhe pa forcë fizike kombëtarja e Gjermanisë, apo ndeshjet e drejtanishme i kanë hedhur poshtë edhe këto dyshimet në nisjet e Europianit? Përpara çdo kompeticioni, specialistët, mediat dhe çdo njeri i zakonshëm ka ato pikpamjet e veta, përshtypjet e veta, logjikën e vetës, mënyrën si e shef ai çdo. Por besoj që jemi shumë larg secili nga ne në parashikime se çfarë mund ndodhë në Europian, sepse është një turne ku i ka të gjithë paparashikimet brenda. Patjetër që kemi ka pas, siç ka pas gjithmonë, janë ato favoritë, skuadrat favorite që në letër duken më të favorizuar për shtatat të cualiteteve që ata kanë. Por pasaj që që ndodhë në momentet të caktuara të këtyre ndeshjeve, turnerët tila i kanë pa parashikimet e veta, pra dhe surprizat e veta. Me gjitha të, unë për vete, flasë për vetën time, që kam thonë, unë kam thonë që në fillim të kompeticionit, që unë Spanjën e shofë si favoritet kryesore të këti kompeticioni, për faktin e vetëm që është skuadra më kompletume për mendimin tim në të gjitha repartet, dhe mbi gjitha ka lojtarë rezervë po aq kualitativ sa dhe lojtarët e formacionit. Pra janë dy faktorë dhe dy aspekte që janë shumë të rëndësishëm, më të rëndësishmit në një kompeticion të tillë. Në qoftë se do flasim për ndeshjen e sotme direkt me Gjermaninë, atëherë shumë jam dakord me kolegun që thotë Gjermania ka traditën, ka lojtarë cilësor patjetër në gjirin e vet. Ndryshimet e fundit që trajneri ka bërë, pra, po flasim këto muajt e fundit, me ato 3-4 emrat e rinj që i ka futur, me këtë rikthimin e Toni Kroset e tjerë, e Virtsit, këto emrat e tjerë, pra, që i ka marrë kohët e fundit, dhe e ka ndryshu pak pamjen e Gjermanisë, pa tjetër që të bën të besosh që kjo skuadër ka potencial për të shku edhe më tej, pra edhe për të fitu sot, nuk diskutohet ai moment. Pra që mundësit e Gjermanisë për ta fituar ndeshjen sot janë, nuk diskutohet. Por, në qoftë se do analizojmë pastaj pozicion më pozicion, atëherë unë e shoh Spanjën më të favorizuar se ka lojtar shumë më cilësor se sa Gjermania. Sidomos dy lojtarët e saj të kraut, duke u përballë sot me dy lojtarët e kraut Gjermanisë, unë e shoh të pamundur këtë përballje mes tyre. Pra, në qoftë se do luajë Kimmich në krah djathtë që ka luajë gjithë ndeshjet, apo Mittelstadt. Si mund të luajnë këto një kundra Jamal apo aty Williams? Pra janë lojtarë që në pozicionet një kundra një janë të papërmbajtshëm, sidomos kundra këtyre lojtarëve që po thap sa po tham që në duelin një kundra një nuk janë aq të fortë. Plus momente të tjera, po flasim për një Spanjë që e fillon sulmin e vet me portierin. Pra janë mbrojtësit e organizatorët e sulmit të Spanjës dhe me një Gjermani që nuk është një çështje e tillë, pra nuk e bëjnë dot mbrojtësit gjerman atë që bën Spanja. Që këtu fillon avantazhi i skuadrës spanjolle kashia sa gjermane. Megjithëse një ndeshje, unë e thash që ka ato surprizat e veta, mund të fitojë edhe Gjermania, por mundësitë më mëdha për mendimin tim i ka Spanja. Ledion, në të gjitha mediat shihej edhe si përballja e së ardhmes, e futbollistëve të së ardhmes, kishin vënë përballë dy lojtarët e Spanjës me dy lojtarët e Gjermanisë kundër Nico Williams dhe Jamal. Ndërkohë që të katër, më duket se shkonin diku te 300 milionë euro. Çmimet janë goxha të larta. Por i konsideronin edhe lojtarët e së ardhmes, pra talentet e së ardhmes. Është vërtet, sepse vetë mosha e tyre edhe ato çfarë japin në fushën e lojës tregojnë që sapo e kanë nisur karrierën. Pra janë të katërt, mos gaboj, më i madhi duhet të jetë Williams ose Musiala, 21 vjeç. Ndërsa më i vogli është Jamal, që është akoma 16 vjeç. Edhe madje këtu do doja të ndalesha pak, sepse shumë specialistë futbollit kanë ngritur dyshimet ose edhe në ironie sipër apo në shaka që kërkojnë që të bëhet ADN-ja Jamalit për të kuptuar nëse është vërtet 16 vjeç, sepse
të gjithë lojtarët, këtu po kap edhe lojtarin më të mirë, të paktën që më kanë zënë syt në sa kam parë në futboll, Mesin, në moshën e tij nuk kanë performuar kurrë në këtë lloj mënyre. Të paktën mënyra se si ai komportohet në fushën e lojës të duket sikur është mbi 25 vjeç. Pra ka një lloj mënyre të luajturi, një lloj qetësie absolute që të bën të dyshosh. Më kupton se në futboll kemi parë raste pafundësisht ku janë deklaruar si 20 edhe kanë qenë nga 30, por besoj që ky nuk është rasti edhe ky besoj që është një rast unik i një futbollisti i cili duhet luante me moshat, edhe me moshat U16 apo të them deri te U19 për shkak të cilësive që ka. Por të luaj, domethënë zotria ka debutuar në Champions League, ka luajtur në La Liga, po luan në kampionat evropian. Pra, domethënë është nuk di se si ta cilësoj një lojtar të tillë. Kemi talentin e Turqisë, që është që e nisi që 17 vjeç sot 19 vjeç luan. Nuk i afrohet askush më rënda. Domethënë mënyra se si ky sillet në fushën e lojës, të duket sikur ka një 10 apo 15 vite eksperiencë në kurriz, edhe i ka luajtur një herë këto kompeticione dhe nuk i trëmbet askujt. Pra mënyra se si ky luan të bën të dyshosh. Sa më i ri ti je, je më i papërgjeshëm. Dakor, po nuk ka 16 vjeçar domethënë të bëjë një sjellje të tillë. Dhe është e padiskutueshme që këto katër lojtar janë e ardhmja e futbollit evropian. Qoftë Musiala, qoftë Virts, qoftë Williams, po edhe Jamal, edhe kam përshtypjen që do jenë, domethënë, pasuesit e një gjenerate të re që do bëjë diferencën në botën e futbollit, sepse të luash në këto nivele 16 vjeç dhe ndoshta ai mund të shpallet dhe kampion e Evropës. Domethënë do vëjë rekorde që ne kur luante Messi me Ronaldon, kur ishin në moshën e këtyre nuk pretendonim kurrë që do ja thyente njëri. Po ja që po dalin disa lojtarë të tjerë, të cilët madje qarkullonte një foto në rrjet, nuk e di sa është e vërtet, që kur ky paska lindur, që ka, domethënë, në një lloj forme që ka bekuar nga Messi, e ke parasysh, dhe shakat ishin të tilla që mund t'ia çojmë edhe ne fëmijët dhe na i prekje ai edhe të na bëjnë sa gjysma këti. Po, prekje fëmijët e vet i erë. Po, që ka dhe tre çuna. Por janë me të vërtetë jashtëzakonshëm kur i shem fushën e lojës të bëjnë të dyshosh për moshën që ka. Rakli, mendon se do të ti harrojmë shpejt në kuptimin figurativ, në kuptimin e mirë, Messin dhe Ronaldon, duke parë këto talentet e reja që i kemi parë dhe në këtë kompeticion, po i parë dhe në Champions. Do i harrojmë ai sa harrojmë Maradonën, Van Bastenin, Cruyffin, Pelen, këto, ashtu do i harrojmë dhe këto. Nuk kanë shansë, do në futbol, ku arrinë në nivele tila, nuk arrojë shkur, do bësh legendë, mas çdo brez, lojtarë, unë se kam pa kur Pele në futbol, por unë nuk arroj Pele në si emër. Kështu do vazhdoj edhe me këto lojtarë, këto në lojtarë ekstraordinerë, do në thëmë që kam bërë diçka që nuk e bësh çdo njëri, çdo lojtarë, edhe do marë me, jo me vite, po me shekuj, thëmë. E kuptaj. Shumë vërtet. Mirë, ku ti, në fakt e the paka shumë që mund të fitoj e avantazhon Spanjën, po mendojnë që çka do të mbyllet brenda 90 minutash, mund të shkojnë në shtesë, mund të shkojnë me penalti, si e shikon Rakli pastaj ti Ledion? Të treja mundësit janë brenda. Unë besoj që nuk të shkon me shtesë, nuk shkon me shtesë për vetë faktin që të dyja skuadrat do të provojnë ta fitojnë ndeshjen me 90 minuta. Nga mënyra vetë se si luajnë ato. Gjermania nuk lutet mbrapa, nuk e ka në ADN-in e vet. Edhe Spanja gjithashtu do luajë lojë sulmuese, pra do kërkojnë ta fitojnë ndeshjen për 90 minuta. Qoftë edhe për faktin që sa më shumë zgjasin ndeshja, aq më shumë shkon te nervat, aq më shumë shkon te lodhja fizike, edhe nuk do jenë pasaj të gatshme për gjysmëfinalet. E kuptoj. 20 gola janë shënuar deri tani në 90 plus. Po, absolutisht, madje i druhem ndonjë autogoli edhe sot, si janë shënuar shumë, po. Kjo ndeshje i ka të treja rezultatet, absolutisht. Të më thënë, janë dy skuadrat që kanë performuar më mirë nga gjitha. Ka, po, vetëm se nuk mund të dalësh të me njëra, të mira du dalësh. Spanja, për mendimin tim, ka një marsh më tepër, ose mundësi më tepër për ta fituar lojën, sepse kam parë pak Gjermaninë që ndoshta kundër ekipeve paksa, le të themi që din të luajnë, sidomos në pjesën mes fushës, kryesisht me Zvicrën e më pas edhe me Danimarkën. Do të thonë Gjermania e zgjidhi ndeshjen me Danimarkën përmes një penalltie. Pra, pësoi një gol i cili ishte në
në kufin të offside-it, që unë për mendimin tim duhet ndalet kjo lloj marrëzie në botën e futbollit, se nuk janë lojtarët, nuk janë në birila dhe nuk mund të jenë kursesi të automatizuar. Pra edhe ato sensorët e makinave që kanë nuk e bëjnë dot asnjëherë lajmërimin në kohë rekord, siç mendojnë vari apo kush e ka shpikur këtë teknologji që për mua është dëm për futbollin. Dhe e pash paksa të brisht kur psoi gol. Por fati deshi që aksioni pasues t'i jepte një penalti Gjermanisë, edhe sikur morën pak frymarrje dhe mund shënonin edhe 4 edhe 5, por më pas Danimarka ishte le të themi ishte dorëzuar Gjermanisë pasi psoi dy gola shpejt. Edhe me Zvicrën, po prap Gjermania nuk arrinte dot të shkonte përpara, duke mos pasur një pikë referimi që ishte në fund fare fulkrug, që i dha një pik Gjermanisë në atë ndeshje, e cila nuk është se kishte shumë vlera, le të themi, pasi ekipet ishin kualifikuar të dyja. Ndërsa Spanja, të vetmi moment që e kam parë në vështirësi, ta thash dhe që parë, ka qenë pjesa e dytë me Kroacinë, vështirësinë thonjza, sepse ishte ndeshje 3-0, dhe në ndeshje me Gjorgjinë, pasi psoi gol, reagimi ishte aq i shpejtë, sa që i shënoi 7 gola Gjorgjisë Esmeralda. Domethënë 4 ishin të rregullt, edhe 3 të tjerë u anulluan për çështje milimetrike, pra offside. Kështu që më duhet jo më shumë se 20 minuta nga kjo ndeshje për të parë se kush e fiton, po i ka të treja rezultatet. Votoj për Spanjën, po edhe Gjermania nuk është se mbetet pas. Po Spanja është asfiksuese. E kuptoj. Domethënë Portugali-Francë, një tjetër super sfidë që luhet në orën 21 mbrëmjen e sotme. Rakli. Patjetër, bile kjo është paqë ndeshje forca ajo. Pra janë dy gjysmëfinale që të katër mund të ishin në finale, për mendimin tim. Edhe po të bësh një balancim mes dy grupeve, pra dy shorteve, kemi një anë këto katër skuadra, kemi nga krau tjetër, pastaj katër skuadra që kemi Turqinë aty brenda, kemi Zvicrën, surpriza, kemi Hollandën, kemi dhe Anglinë që nuk janë surpriza deri diku. Pra, një grup shumë e lehtë në krahasim letër se sa ky grupi tjetër. Është pak sa jo e drejtë kjo ndarje, po shorti i ka gjëra të tilla dhe duhet i pranosh, duhet i marrësh si çfarë. E kam fjalën në Portugali, Francë është një ndeshje fantastike, mendoj unë, sepse janë dy skuadra që kanë dy module të ndryshme në lojës. Duhet të them dy fjalë për Portugalin, për mendimin tim. Ronaldo sot duhet të tregohet vërtet ashtu siç ka qenë gjithkohon. Pra njëri i madh, njëri futbollist i madh, njëri i madh me zemër dhe duhet mendoj sot për kombin e vet. Duhet të thotë trajneri sot ndoi vlasi pa mu ju keni më shumë mundësi të fitonit, njëtë gjë duhet bëhet edhe Pepe. Në qoftë se do ndodhi kjo gjë, atëherë unë them që Portugalia ka shans sot kundër Francës. Në të kundërt Franca do e fitojë ndeshjen dhe do ta fitojë lehtë fare. Ledja? Unë gjykoj që Portugalia ka ardhur në këtë Europian si ekipi me 10 fitore, absolut. Pra në 10 ndeshje eliminatore, vërtet kundërshtarët i kishte në nivelin e saj, por ndonjëherë skuadrat pasi fitojnë ndeshje dhe marrin kualifikimin ngopen edhe Portugalia nuk u ngop, edhe fakti që e bëri një ekip goxha solid dhe goxha të fort, pak të si e shohën futbolin, pa ja hequr as pak vlerat Pepes apo Ronaldos, e bëri kur nuk kishte Ronaldon edhe Pepe në fush. Pra, unë mendoj që këta dy ikonat të Portugalisë sot duhet t'japin mundësi ekipit për të kaluar në fazën më tej duke qëndruar në stol të dy. Sepse vërtet kanë dhënë shumë për këtë skuadër, por në këtë pikë nuk janë më të zotë të bëjnë diferencën. E them këtë për vetë faktin sepse Ronaldo në ndeshjet e fundit ka tentuar të zgjidhë gjithçka vetë. Do të thënë, nuk ka një, si të themë, ndoshta mund të ketë harmoninë në dukje me ekipin, por në fushën e lojës i mungon, sepse ti marrësh ekipit, do të thënë, i ka mbetur të marrë vetëm rivënjet fundore, t'ja marrë portierit e ta qoja i topin lojë, sepse nuk i lë gjë as një loj futbolisti të bëj qoftë edhe një cross, duke ja quar një futbolisti tjetër, pra kërkon t'i servire çdo top atij, edhe duke qënë që një skuadrë si Portugalia, potencialin e ka në çdo cep të fushës, pra nuk mund varet vetëm nga një futbollist, i cili është drejt përëndimit karrierës edhe
jo më kot futbolistët që kanë shkuar në Arabi kanë pasur performancën më të dobët në këtë Europian, hiq vetëm N'Golo Kanté. Të gjithë të tjerë, duke nisur nga Milinkovic Savic, nga Brozovic, tek Ronaldo, kush ka luajtur në Arabi këtë vit, sezonin e fundit, dhe ka qenë pjesë e Europianit, ka bërë performancën më të dobët të mundshme. Jo më kot Ronaldo nuk ka shënuar asnjë gol, edhe rastin që pati penaltin e hum kushdo, por edhe ajo është një shenjë, një shenjë treguese që ai po përjeton ditë të errta, edhe pse do të jetë sërish vendimtar. Nga ana tjetër shoh një Francë më solide, e cila më duket sikur luan qet, luan thjesht, por kur do të shënoj, shënon. Edhe pse nuk e ka Mbappé në 100% të formës, ka lojtar për të bërë dëm në çfarëdo lloj momenti të mundshëm. Kështu që unë e shoh pak më të avantazhuar Francën, sidomos nëse në lojë do jenë dy 40 vjeçarët që ka Portugalia, të cilët shpresoj shumë fare që sot mos vjen në fushën e lojës për të parë një lojë më spektakolare. Portugalia pa ato të dy luan, le të themi, ka fituar ndeshjet me rezultate tenistike nga 5, nga 6, nga 7-0 dhe ka një harmoni në grup shumë më të madhe se sa kur është Ronaldo, sepse kur luan 11 lojtarë Esmeralda dhe ti luan vetëm për një lojtar, vjen një moment që kur ai një lojtar që ti po luan gjatë gjithë kohës nuk e shpërblen topat që ti i çone, nuk shënon, fillon edhe krijohet një ngërç psikologjik, saqë e pam edhe në ndeshjen me Slovenin, e cila Slovenia është në nivelet e futbollit tonë, domethënë është aty me Shqipërinë, e kur vjen puna nuk i shënuan dot gol. Pse? Sepse çdo top kalonte nga këmbët e Ronaldos, çdo ence, çdo faul, çdo krosim, çdo gjë duhet i shkonte Ronaldos, por nuk është futbolli më i epokës Ronaldos. Vjen shumë keq, por sot fiton Franca. Raki, edhe një koment për ndeshjet e nesërme Angli-Zvicër, Holland-Turqi. Kam një përshtypje që Holanda del në finale këtë kompeticion, duke pa tjetër edhe formën aktuale këtyre tre skuadrave tjera. Zvicrën e shoh të avantazhuar për qarshi Anglisë. Anglia nuk ka bindë me këto lojë që ka bërë. Dhe Zvicra ka një ofori dhe ka një kimi lojtar në lojën që bën, domethënë që më jep përshtypje që do ta kaloj Anglin, patjetër që është ndeshje e balancuar, është një ndeshje që të dyja ekipet mund të fitojnë, por unë për vetë e shoh Zvicrën, paktën çka ka treguar deri tani në këto ndeshje, e shoh më të avantazhuar në këtë përballje. Dhe patjetër Holanda nga krahu tjetër, Turqia e fitoi kampionatin vetë evropian. Unë besoj që deri këtu ishte maksimumi i kësaj skuadre, e pam edhe me Austrinë që pati probleme të jashtëzakonshme, 20 minutat e fundit nuk kishin më fuqi të dilshin nga zona vet. Austria i vuri përpara, pat shumë raste, duhet ta kishte barazuar ndeshjen, por më bë qefi për Turqinë. Fakt vlezër të largët që i kemi, por e ka kry punën e vetë them, dhe nuk do ketë një shansë të madhë kundra Holandës, më gjithë të ndeshe të asjes i dhja. E thash nga fillimit, gjithë skuadrat që ka nartë tu, mund të bënë të papritur, mund të bënë surprizën, mund të fitojnë kundra çdo skuadrë që ka nartë i përbalë, se futbolit i tilë është, së në mos vindet e fundit, është balancu shumë, por për mu Holanda është favorite, dhe ndër krahu tjetër pastaj është e shoh Zvicrën favorite ka shi Anglis çuditërisht. E kuptoj. Edhe. Holand Turqi e çuditshme se si Holanda me një ndeshje, domethënë një ndeshje ka luajtur Holanda për mendimin tim në këtë Europian, ka performuar mirë, le të themi, performanca më e mirë e Holandës ishte kundër Rumanisë, edhe pse Rumania më e mirë ishin autogolat. Rumania ishte skuadër e cila deri aty e kishte hapin, ndërsa nga ana tjetër më surprizoi fakti që Turqia u kualifikua me Austrinë, pasi bëri vetëm dy korne dhe shënoi dy gola, ndonjëherë fati është me ty Esmeralda dhe skeç ai bën, edhe portieri bëri pritjen e jetës në sekondën e fundit, pra ndonjëherë të mblidhen disa faktorë që të bëjnë që ti të kalosh edhe më tej. Por në këndvështrimin tim jam me Raklin plotësisht kur thotë që Holanda është më avantazhuar, por do habitesha që kjo Holand të shkonte në finale. Me sinqeritet ta them, sepse shoh që ka një forcë defensive goxha të mirë, edhe me një mesfushë e cila prodhon deri diku, vertikalizon goxha topa drejt sulmit, po i mungon faza sulmuese,
ose ndoshta neve jemi mësuar të shohim Van Nistelrooy, Van Persie, Kluivert, Sulmues, do më thënë Kalibri, Robben, Schneider, pra lëtarë ofensivë cilët bënin diferencen. Memphis Depay më duket më shumë këngëtar se sa futbolist, apo lëtarë të tjerë të cilët nuk është se bëjnë për shembull diferencën në këto nivele. E shot avantazhuar normalisht kundrejt Turqisë, pasi Turqia le të themi e ka mbaruar karburantin e saj, edhe për mua këtu është fundi i pjesëmarrjes, por ndoshta mund të kemi edhe një surprizë te kjo ndeshje. Ndërsa nga krau tjetër shoh dy ekipe të kundërta, një ekip si Anglia e cila ka në skuadër në përbërje lojtarët më të mirë të mundshëm që mund të ketë një trajner, por taktikisht është masakër. Një trajner i cili nuk di të ose nuk di të analizoj, ose ndoshta lojtarët i ka super të lodhur nga ana fizike dhe nuk i përgjigjen kërkesave të tij, por mënyra se si Anglia luan me përbërjen që ka, nuk e di të të them, po më duket një ekip i cili ka shkuar atje me zor. I kanë marrë lojtarët me zor dhe performancat i ka pasur shumë të dobta. Fal individualiteteve është këtu ku është, sepse do ishte në shtëpi tani. Ndërsa nga krahu tjetër kemi një Zvicër e cila është disiplinuar në fushën e lojës, luajnë të gjithë në grup, ka një lloj le të themi harmonie në grup saqë nuk e kupton se kur duhet mbuluar, domethënë një rast shënimi nga sulmuesi i tyre apo nga mbrojtësi, pra kthehen, sulmojnë përpara, kanë një mesfush e cila mund mos ketë emrat e Toni Kroos apo emrave të tjerë, por janë lojtarë me goxha vlera, një ndër to është Granit Xhaka dhe Remo Freuler që me të vërtet në këtë Europian na kanë surprizuar, e vunë Gjermaninë në një pozitë e cila deri minutë 95 nuk shënonte dot gol edhe bëri një gol fal nuhatjes së Fulkrug. Kështu që besoj që Zvicra, çfarë kemi parë deri tani, është më avantazhuar për të kaluar më tej. Nëse Anglia do bëj këtë performancë, pastaj këto ndeshje zgjidhen edhe nga individualitete. Mund dali një Bellingham të shënoj një super gol, siç e bëri zotris me një gjujtje, edhe ti s'ke çai bën. Domethënë mund të luftosh deri momentin e fundit, por Anglia i ka të gjithë potencialet për ta fituar. Por në këndvështrimin tim Zvicra për mua është më avantazhuar. Pra, më thuaj pak dy gjysmëfinalistët. Kë shef në? Unë në gjysmëfinale shoh Zvicrën me Holandën edhe e thash Spanjën me Francën. Finale është për mua, ndoshta do më gjykojnë të gjithë, po unë shoh. Kemi dy javë mos e mbaro finalen. Spanjë-Zvicër në finale, Spanjë-Zvicër. Rakli, kë shef në gjysmëfinale? Për të përmbledhur komentet që bët. Atëre, atë parashikimin ta thash unë ty më shpare dhe fola me mëndje, fola me mëndje, me logik, të shi do flasë me zemër, unë du në finale, du Holland-Gjermani. E kuptuar edhe pse do Holandën, se është Holanda më e dobët, edhe mund ta rrafi. Rakli, faleminderit shumë, ju faleminderit. Jo, ta them se pse du Holandën, sepse unë jam tifoz holandez. Unë jam qigore Van Basenit, jam. Okej. Jam tifoz holandez. Unë mendova se ishte tifoz me Gjermaninë prandaj. E po mirë, okay. Jo, s'kam qenë as. Po mirë, Gjermaninë e du thash sepse jetoj këtu, apo jetoj këtu edhe. Kështu që për ne du të bëhet. Përgjithsisht dy gjëra që i do nuk i përplas me njëna tjetrën. Kështu që tifozja holandeze. Po pra, prandaj kështu që atë po ndroj komentin e Ledios, ndoshta do Gjermaninë se është më e dobta. Rakli, faleminderit shumë. Ledio, faleminderit. Faleminderit juve. Ishte kënaqësi, ju uroj gjithë mirat.